Luciano, Ana Barro, Ana Rocha. Ne kishim vitin e kaluar 2015 vit electoral, dhe nuk shtuam në një punonjës që të na duheshe për vot. Sepse ne mendojmë që kjo pun nuk bëhet me të futën punë, se po ishim me punë, e kishit mati u qeverinë e 50 vjetës, e kishit futur 100.000 vetën punë. Ne mendojmë që duke i shërbi qytetarëve, mund të majmë pushtetin. Shqo që po të ishe për futur punë, kishin futur vitin e kaluar, votat kishin dhe kishim dhe ne shërbenim për të marrë ca vota. Tash nuk kemi asë vit elektoral, mendojmë të shërbim qytetarëve, reforma e re teritoriale ka përgjegjësi dhe angazhimin më të madh, dhe ne mendojmë për të ardhur sa më në ndihmë atyre, të shtojmë numrin e punonjësve, por gjithmonë të kontrolluar dhe në ato sektor të cilët e nxjerrin vetveten me punën e tyre që bëjnë. Konkretisht, arsimi para universitar kopshtet, ku hyn kopshtet, dhe me numër 177 punonjës, të gjitha këto të dhëna i kemi marrë para prake nga Drejtoria Arsimit dhe në bashkëpunim me Ministrinë Arsimit. Arsimi para universitar, ku hyn shkollat nënvjeçare dhe shkollat e mesme, që hyn personeli ndihmës me 101 punonjës, mbrojtja nga zjarri që është punë në MZ-ja me 43 punonjës, administrimi pyjeve nga Ministria e Mjedisit me 1 punonjës, ndërmarrja e rrugët rurale me 28 punonjës. Të gjitha këto funksione do të financohen me transfer këto pakushtëzuar specifike të ardhur nga pushteti qendror. Vizioni im që të gjitha ti kemi në bashki. Avash avash vitin tjetër ndoshta edhe me 3 veta mund të lëvë komunat. Një inspektor atje, edhe një kryetar komune, njësie, gjendjen civile dhe kaq. Ne duam që gjitha shërbimet t'i kryejmë nga Durrësi për gjithë qytetarët.